Shqiptarët, me qenë se janë marrë vesh, dalin dy bloqe, duhet gjithsesi të merren vesh, tulen për një bashkëpunim. Nuk kisha dorë sepse tingëllon bajegi shumë si vendim. Mund vret halon ma shumë. Jo, valen ma humë s'po do këni ju, që s'kini pse nevoj me u frustru dhe me shpërnda ofendime, lirimi ma herët njëjt tha, Albin Kurti, Serbia, tha kritja e në të Shqipërim. Ma humë s'po do këni ju, se sa ata që kanë humë. Dhe më dhënë, nëse ju e kini humë pushtetin, dhe vleni shko në qeveri, nuk ka nevoj që kam i bu nërvot ke punë. Cilin pushtet, kush e ka unë pushtetit? Po ta supozojmë që... Po lërë supozimin, fol me fakte. Jo, fakti është që vleni dhe shko në qeveri. Ju e kini hu pushtetin, apo? Po si bre... Apo? Po si humbës dhe shkoj? Po si humbës dhe shkoni. E po atër pranoj e që ki humbë? Jo, jo, ka humbë, po ju po dukni ma shumë. Pranoj e që i kryministri ju të ka humbë? Po qa ka lidhje? Me që shqiptarët, po thë gënaqën si sërë, tati, lebre, valion... Edhe Shqipria është paket me Maqedoninë. Valion, pse, a jeni ju fitus? Po, ju jeni fitus. Kushe ju, unës jam, që... Aja, është fronti, është fronti fitus. Po, është fronti fitus. Pse nevoj, ka nevoj fronti me shpërnda prak si lëj urejtje? Cilë, qëfar urejtje, marë, ka më jam ftu këto si qytetarë, qëfar, që e blinti ata tje? Apo, dhe ajo, qka duke tyje? 20 vota diferenc, ajde e feston. Mune është me thonë shumë thjeshtë. Me thonë, qaj kam shqiptarë, që shkonë dhe i buhet pateritës, vëmërojës, pa ndryshime kushtetuse, pa rrugë europiane. Po ma diktonë si të shprehe muna. Jo, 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 parimet. Mundësh me thonë qëtu, s'mundësh me thonë qëtu. Po parimet do të mëmbajtë, nuk për të përcaktoj. Për qëfar parime marti ka paralagru dërheqen e se jetë? Qëka është ideale, qëka është ideale, qëka është ideale? Ideale është... Farë parime po fletë ti, ka paralagru dërheqen. Ideale është që një parti shqiptare, kamp shqiptar dhe edhe qoftë vleni, këta mos pranojnë me u bo paterit se vëmëroj ashtë të fuqish me po dijet. Ata kanë dalë fotografi me vëmëroj, kanë fi heshtjen zgjendare. A ndryshon ajo, dhe më thonë, kur hynë në qeveri, a bon me automatizëm paterit, a qesin kushte, a nuk qesin kushte, qëfar programi do të frënë, që të janë pyte që do të mështru? Jo qilëcimet, ata si sërb, këta si ashtu, po të ashtë nuk kemi nevoj. A si trosë, po të vajta po vëllë. Nuk e dita që je avokatit të në, për atër si. Jo, jo, dhe unë nuk e dita që ki ka të shumë urejtje ndaj... Ska urejtje. A humbësve. Ska urejtje. Humbësit të hupin, le të hupin, ata jenë të humbun. Unë kam kompetencë me folë për mendimin tem, e që i vetë se jam shqiptar, kam qenë pjestari krejtë konflikteve kontare, nuk po ta mëhojmë ata, nuk po ta mëhojmë, veç kjo nuk ta e për drejtën me ofendu të tërkon, veç se menon që është humbës. Nuk kam qef as opozita me njësu një poplit i cili... Po prapë është perceptimi jo të apo ajë? Po pikrisht është pse ti ndërhinë të perceptimin? Sepse po njështë dhe shpej supozimit... Ama kjo skandal, ti të ashtë valion, valion, mas pari e ki një urejtje ndaj Vlenit, që unë nuk bëjt tifoz lëk. Unë s'kom as urejtje, as admirim, as për Vlenin, as për frontin. Ti po njështë shpej një supozimi urejtës, dhe po i thonë, dhe po i thonë, dhe po i thonë, aj, ata jënë si sërbë, se adim se e ki, se këta kanë me përfundun qeveri. Ti ma mirë tuj, që është pranove me hinë qeveri pa kushte, se sa me thonë... E ke halin që edhe kryeministrit pësoj fjasko, se nuk e fitun. Nuk e fitun fronti. I kretë vë është kryeministrit, aj. Kryeministri jëtë? Jo, mërë, i të gjithë të Kosovarve, po thëmë kështë. A, i gjithë Kosovarve, po ty e i këtu që i cili kuhuar ti. Ja elaboron politikat ati, i arsjeton dështimet. A, e, më pasë të mërtjel me shumë vëndje, komën që të keni qefë dhe ju me pasë njësi kryeministri, duheni me linë nga mbrënda, me linë dhe kryeministrë. E me gjithë edhe humbi betejan. Ta është duhet me dalë një uru fitusit, kjo është kultura politike. Po pëse e ki këtë në lef me mu, se unë në përmasë e asë në partijë. Blendi, blendi, regjia, blendi. Për fatë të këtë një... Blend, kështë fitaj e kush humbi? Aty dushë me dalë, dy gjëra ka ndodhë thralisht. E para është vërtetu edhe njerë se të dy koalicionet shqiptare, që kanë qenë nuk kam patur aspak... Po i qënë dy koalicionet shqiptare?
Okej, okay, si do që jo, ato dëshirën... Jo, nisëm prej gjuhës, janë prej gjuhës, jo, arsujem pse po e ngrisi dilem, është prej gjuhës që po e përdor vlen që na jemi përfaqësues të votës shqiptare. Ata kanë dëshirë, po... Shifni, ju e dini që fronti Europian, kryesisht numri i partive politike që janë në frontin Europian, janë parti shqiptare, edhe krit në fushatën e kanë udhëheqën me retorik që janë, do të përfaqësojnë trupën shqiptare dhe votën shqiptare, kështu që unë i konsideroj si dy koalicione shqiptare. Ta shka ka ndodhur është që, si pas meje, të këtë dy koalicione shqiptare, unë e kam parë që asë njëra, asë tjetra nuk e ka qëllim Evropën apo ndryshimin si shtiren si pas sloganeve të tyre, po qëllimi kryesori të dy koalicioneve është pushteti. Problemi dytë, kush humbi, unë mendoj që me këtë fuqi të madhe që do e merë VMRO dhe PMN, që deri tash me gjas do ketë 58-60 deputet, një të nko mos harrojmë që edhe gjasat janë shumë të mëdhaja që edhe Levica të ketë grup parlamentar, që është një parti ultranacionaliste. Me 50.000 vota s'ka shansë. Me 50.000 vota shansa nuk ka. Me gjas do ketë 4 deputet. Jo, s'ka duhet edhe një për shpërndame i ka shumë, besom. Me 50.000 nuk mund të ketë grup parlamentar me 5. Mirë me veç kështu, si s'ka lidhje. E që edhe le të ketë, supozohet se ka. Gjithsesi, unë mendoj që kjo do ta minimizoj pak sa fuqinë e shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut, kur ken një parti politike maqedonase që gati se ka fuqi absolute, vetëm edhe disa deputeti duhet për të kriju qeveri e vetme. Ose asnjë po. Kështu që pak sa edhe si humbës janë, do të dalim edhe ne si shqiptarë në këtë rast. Ajo që do doja të flisja ka të bëjë edhe me atë fotografin që u bisedu... Jo, ka dalë. Vleni po feston. Qka po feston Vleni? Në ndërku, endë nuk e dëgjuam asë një prononcim. Pra, gjatë këti trans... Banu ma korekt, se alas kemi pa dhe kështire. Taravari nuk feson. Aty du të... Edhe në teto feson. Aty du të darë. Aty du të darë, Elmar. Pra, edhe pse shumit sa për neve kemi komentu fotografin me Smitskosi dhe Taravari si një gabim, nuk ka qenë, mendoj që ka qenë e koordinu me mirë që ata të nxjerri një fotografi të përbashkë dy ditë para, për shkak që të asaj tezës që unë e përmenda para dy jave, që një numër i votave, janë vota klienteliste që kanë shku në rrethin e parë zgjedhjeve presidenciale tek Bashkimi Demokratik për Integrim. Me fotografin që Taravari dhe Mickoski e kanë nxjerrë, kanë dashur që të kryojnë tek opinioni publik një farë lloj kompensioni, një farë lloj kompensimi psikologjik, që t'ju thotë këtyne... E pritja këtë të thush. Një kompensimi politik që t'ju thotë... Dallim dhe emisionit kalum. Që do t'ju thotë... qytetarëve, sidomos votuesve që janë klientel, që votojnë për shkak të interesave të tyre, hej ju, ne do të jemi në qeveri, tash e keni kohën që ta ndryshoni anë. Kjo në shkenca politike do të njihet me këtë rast si shtektimi i klientelizve, që kanë kalu, në qofë se 30.000 do të jetë dallimi, në qofë se 30.000 do të jetë dallimi, atëherë i vjen që 10.000 janë klientelistë. 10.000 kanë shtektuar emisionin e kaluar, kujtohet. 10.000 kanë gjen 100.000. Po. 10, jo nuk thash 100.000 atë, po ne. Nuk thash 100.000 atë, po ne. Se pra do të ndal pak. Është shumë interesante këtë tezën, duhet ta ndëgjoj. Se erë kalume me thash 2-3. Po ma duhet ta përfundoj deri në fund edhe pasandaj lutem. Domethënë 10.000 vota pak a shumë kanë shtektuar nga një front në koalicionin tjetër shqiptar, që, si shesh edhe njerë, e ka zvoglua diferencen që ka egzistu në rrethin e partë të zgjedhjeve presidenciale. Të është problemin që unë e kam, pse feston Vleni, Ermal, do të thënë, me numra Vleni ka humbur zgjedhjet, edhe duhet të pranojnë humbje në një kulturë demokratike që është në Maqedoninë e Veriut, duhet humbësi të pranojnë rezultatet dhe të deklarohen që i kanë humbur. I kanë humbur? I kanë humbur zgjedhjet. Zgjedhjet? Po, tek kampi shqiptar, po. Dhe pse festojnë për shkak që dallimi në mes deputetëve do të jetë më i ullët nga jo që ata pritëshin fronti evropian. Po mu problemi më i madhë që kam është momentalisht reagimi edhe nervoza e madhe e antarve dhe aktivizve të Bashkimit Demokratik për Integrim, jo frontit evropian, flasë tash për Bashkimit Demokratik për Integrim, sepse posilën si kur me jamar dikush të dashurën që i kam patur për 8 vjetë, njason me atë në mitologi është miti për... 8 vjetë që rëjisim e lësë dë mënëre, vendi. Ma jo, të tash të dashurën më të anëfër... Cilën të dashurën, se shumë të dashurën. Vetëm të përfondë, ama të gjithë. Kjo debat njason si kur
musikun Kosovë që këta që 20 vjetë në kanë shkatru. Jo, të lutem ta përfundoj tezën. Edhe pse kishim zgjedhje, a mund ta përfundoj tezën? Ata e merituan dënimin që u dha sovrani. Valon.